Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Një lule do të mbetet gjithmonë një lule. Neda reagon pas daljes së Eglit. Neda Balluku ka reaguar me një mesazh të fortë në rrjetet sociale pas largimit të papritur të Eglit nga shtëpia e famshme për arsye shëndetësore. Në një postim në Instagram, Neda shkruan për njerëzit shpirtprishur dhe kazmat njerëzore që bëjnë gjithçka për vëmendje. Lexoj sonte fjalë, pafund fjalë, ndonse një kapitull mbyllet, shpirtprishurit e kazmat njerëzore që marrin frym për të kapur një follo më shumë nuk ndalen dhe vazhdojnë të rrokullisen me sëkëlldi me veten, më keq se Gregor Zamza kur u gdhi në fundin e tij. Por mos harroni kurrë që një lule mbetet lule dhe kur vyshket në vjeshk, edhe kur çel në pranverë, dhe sigurisht që pranvera vjen sërish. Pra Neda kritikon ata që përfitojnë nga situatat për vëmendje dhe thekson që edhe pas vështirësive, e vërteta dhe vlerat e dikujt mbeten të pandryshuara.